para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ajo është një emër mjaft i përfolur në mediat sociale. Emri i saj është lakuar sidomos kohët e fundit për shkak të ndarjes së saj me aktorin Bes Kallaku. Po flasni për Xhensila me dizajn. Xhensila Myrtezaj po bëhet gati për lançimin e projektit të saj më të ri muzikor. Të ka bërtetitur vetë këngëtarja përmes një postimi në Instagram ku ka publikuar dhe një fragment të këngës së saj. A çapo vjen, çapo vjen. Shkroi këngëtarja në postimin e saj në Insta Story. Për më tepër ajo që pikasi vëmendjen e të gjithëve ishte teksti i këngës së saj të re që duket mjaft pikant. Ti mos më kërko të të them lam të mirë. E di u shpirë që të kam mërzit, e di shumë mirë. Është një pjesë nga teksti i këngës që do të sjellë Xhensila Myrtezaj. Disa mund të spekulojnë se me këto fjalë mund të ketë thumbuar Bes Kallakun, duke qenë se për muaj, çifti spekulohet si nga dhënë fund lidhjes së tyre. Nga ana tjetër, Bes Kallaku ka bërë një dedikim për vajzën e tij. Ai këtë dedikim e bëri përmes një postimi në Instagram. Se shpirti im ka diellin e syve të tu, veçtimi bën dritë errësirat e shpirtit, shkroi Bes Kallaku.